A është Brikena nusja ideale për mamin? Motra e Mateos zbulon detajet. E ftuar në një studio televizive ka qenë së fundmi motra e Mateos, Kejsi Borri. Ajo ka komentuar rrugëtimin e të vëllait brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP 5. Gjithashtu ka treguar edhe disa detaje në lidhje me prindërit e saj se çfarë mendojnë për Brikena Selmanin, banoren që Mateo ka shprehur pëlqim. Herën e fundit që ishe në studio me vajzat, ke thënë që Brikena është nusja ideale për mamin. Vazhdon të jetë ky mendim edhe pas situatave të fundit që kanë ndodhur në shtëpi? Unë me thënë të drejtën ishte i vetmi prime që unë nuk e kam parë në shtëpi, por me grupin tim shoqëror. Ishte shumë prime i fortë dhe thashë po i largohem pak dramave të shtëpisë dhe të jem pak më e lirshme kur ta shoh. Unë personalisht isha akoma e emocionuar nga surpriza e Mateos te palestra dhe në momentin e puthjes thjesht kam ngel.